Një ditë me vonesë akademike shqiptaru distancuan nga deklarata e kreut Akademisë Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, Taki Fiti, i cili në pranin edhe të tyre kontestoi preardhjen e Nën Terezës, duke thënë se ajo ishte me origjinë të përzier nacionale. Në komunikatën e akademikëve, Luan Starova, Alejdin Abazi, Abdulmenav Bexheti dhe Izet Zeqiri thuhet se askush nuk ka të drejtë mohimit të identitetit të Nën Terezës, kur ajo vetë është deklaruar si shqiptare. Në mënyrë kategorike distancohemi nga fjalimi i kryetarit të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, Taki Fiti, në tendencën e kontestimit të përkatësisë kombëtare të Shën Terezës, si dhe vazhdimsinë e tendencës për përvetësimin e figurës së saj. Askush nuk mund të përcaktoj përkatësinë etnike të kujdo qoftë e aq më pak të figurës së Shën Terezës, kur ajo vetë në testamentin e saj përcakton për nga gjaku përkatësinë shqiptare, deklaruan akademikët shqiptar. Megjithatë, zëvendës drejtori i Arkivit Shtetëror të Maqedonisë Qerim Lita kritikoi këtë qëndrim të akademikëve shqiptar, të cilët sipas tij është dashur të reagojnë me kohë. Nga ana tjetër, Shoqata për Kulturë dhe Art Tradita nga Tetova e konsideron të papranueshëm qëndrimin e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë lidhur me origjinën etnike të Shën Terezës. Në Akademinë Solemne kushtuar shëntërimit të Shën Terezës të organizuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, edhe njëherë u vërtetua se ky institucion vijon në vazhdimësi të shërbej mentalitetit të vjetër, të plasoj në opinion të pavërteta dhe në këtë mënyrë të thelloj përçarjet mes dy komuniteteve më të mëdha në vend. I bëjmë thirrje inteligjencës shqiptare, institucioneve përkatëse, akademikëve shqiptar të përgjigjen me kompetencë shkencore këtij trillimi të shëmtuar të akademisë së vendit tonë, thuhet në reagimin e kësaj shoqate. Gjatë shëntërimit të Gonxhe Bojaxhiut, ditë më parë Vatikani disa herë theksoi identitetin shqiptar të Nën Terezës.